sepse ka qenë një kohë e gjatë të cilën ne nuk kemi bërë shënimin publik kësaj në auditoriume të ditëve dhe të aktiviteteve të shënuara lidhur me shëndetin e popullatës. Andaj edhe një herë dëshiroj mirëseardhje dhe është kënaqësi e posaçme që pas një intervali të gjatë po rifillojmë me shënimin real dhe fizik të ditëve që kanë të bëjnë me ruajtjen e shëndetit të popullatës së Republikës së Kosovës, por ruajtjen e shëndetit në përgjithësi. Atëherë sot është dita botërore, 7 prilli, dita botërore e shëndetit, ditë e cila shënohet në tërë botën, që nga viti 1950, dhe shënimi i kësaj dite ka për qëllim vetëdijësimin për një prioritet shëndetësor të përzgjedhur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, që të përqendrojë vëmendjen në veprimet urgjente të nevojshme për të mbajtur njerëzit dhe planetin e shëndetshëm. Pra e thash, motoja e ditës botërore është planeti ynë, shëndeti ynë, që ka të bëjë me shëndetin si një drejtë themelore e njeriut. Çdo person meriton të bëjë jetë të shëndetshme dhe OBSH vlerëson se më shumë se 13 milion vdekje në mbar botën çdo vit shkaktohen për shkak të shkaqeve mjedisore të cilat mund të jenë të pranishëm. Andaj edhe ka përkushtuar kjo ditë si vjet për shëndetit mjedisor. Globalisht vendimet politike, sociale dhe tregtare kanë nxitur krizën klimatike dhe shëndetësore dhe mbi 90% të njerëzve thithin ajër të papastër që vjen nga djegja e lëndëve të djegëse si thëngjilli, nafta, lëndët të djegëse, kemikale të tjera. Me ngrohjen globale gjithashtu, mushkonjat që përhapin shumë smundje dhe janë shpeshtuar sikur më parë. Ndryshimet ekstreme të motit, degradimi i tokës dhe mungesa e ujit po ndikon në zhvendosjen e njerëzve dhe po rrezikon shëndetin e tyre. Ndotjet me materiale plastike që gjenden gjithkund dhe në fund të oqeaneve më të thella dhe në malet më të larta. Industritë që prodhojnë ushqim dhe pije të përpunuara të pashëndetshme çdo ditë më shumë po ndikojnë paraqitjen e obezitetit apo mbipeshës, sëmundjeve të kancerit dhe sëmundjeve të zemrës. Andaj, siç e dini të gjithë, pandemia COVID-19, përderisa fuqizoi dijen e shkencës, ajo gjithashtu theksoi pabarazit në botën tonë. Pandemia zbuloi dobësinë gjitha fushët e shoqërisë dhe nënvizoi urgjencën e krijimit të shoqërive me mirëqenie të qëndrueshme të përkushtuar për arritjen e barazisë në shëndet, tani dhe për brezë të ardhshëm për të shkelur kufijtë ekologjik. Organizimi aktual i ekonomisë çoi në shpërndarje të pabarabartë të ardhurave dhe pabarazinë dhe qëndrueshmërinë ekologjike. Duke pas parasysh se kjo ka ndikim të drejtë për drejtë në shëndet dhe që ne jemi të përkushtuar të mbrojmë shëndetin e qytetarëve të Republikës Kosovës, më lejoni që në fillim t'ja jap fjalën doktor Arsim Berishës, zëvendës ministër i shëndetësisë. Faleminderit profesor. Nderuar zonja zëvendës ministre Dita Çazëvasha, nderuar zoti Aleksandr Martinenko, nderuar profesor Natar Ramadani, drejtori i Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike të Kosovës, të nderuar pranishëm dhe të nderuar ju media. Me lejoni që në emër të Ministrit të Shëndetësisë Dr. Rifat Latifi, që përgëzoj për organizimin e ditës botërore të shëndetit për këtë vit, që ka për qëllim ndërgjegjësimin për ngritjen e vëmendjes drejt veprimeve urgjente dhe të nevojshme për mbajtur njerëzit dhe planetin tonë të shëndetshëm edhe në Republikën e Kosovës. E drejta secilit njeri për shëndet është një drejtë themelore dhe universale, por kjo e drejtë cënohet nga shkaqe e faktorë të ndryshëm që ndikojnë në shëndetin përfshirë faktorët mjedisor si ndryshimet e klimës, ajri i ndotur, djegja e lëndëve djegëse, furnizimi i doptë me ujë kualitativ, qasja jo adekuate në rrjetet e kanalizimit, derdhja e ujrave të zeza, dietat jo të shëndetshme dhe përdorimi i alkoolit dhe ushqimit jo të shëndetshëm dhe faktorë tjerë. Këta faktorë në nivel global brenda vitit shkaktojnë miliona vdekje, ndërsa me tepër kujdes, strategji adekuate dhe qasje parandaluese, shumë prej këtyre vdekjeve do të mund të parandalosh. Sëmundjet kardiovaskulare, që paraqesin shkaktarin numër 1 në botë të vdekjeve, gjithashtu edhe tek ne. Sëmundjet nga kanceri, si dhe ato të shkaktuara nga obeziteti, mund të reduktohen me një ndërveprim të gjitha aktorëve dhe duke vepruar si institucione, individ, sektor qeveritar, jo qeveritar dhe me rritjen që po vën Ministria e Shëndetësisë në shëndetësi. Kësaj duhet i paraprin një ndërgjegjësim i përgjithshëm i gjithë qytetarëve të Republikës Kosovë. Në këtë drejtim, Ministria ka miratuar plane veprimit për promovim dhe edukim shëndetësor gjatë vitit 2021, që synon promovimin e mënyrës së shëndetshme të jetës dhe krijimin e shprehive të cilat kanë ndikim
në ruajtjen dhe përmirësimin e shëndetit të qytetarëve. Ky plan synon aktivizimin e mekanizmave të ndryshëm në nivel qendror, në nivel lokal, rajonal, duke përfshirë edhe sektorin jo qeveritar dhe në mesin e çështjeve që adreson është edhe zvoglimi i rrezikut nga konsumimi i duhanit, i alkoolit, produkteve tjera jo të shëndetshme dhe mos aktivitetin fizik. Ndërkohë që edhe sot nuk mund të mos e përmendim sfidën kryesore të 2 vjeçarit të fundit, pandemi COVID-19, e cila ka sfiduar seriozisht sistemet shëndetësore dhe ka nxjerrë në pa rëndësinë e investimit në shëndetësi, sidomos shëndetësi publike, sidomos në resurse njerëzore. Mesimet e nxjerrura gjatë 2 vitit na mësojnë se planifikimet për sigurimin e një mirëqenie dhe shëndetit afatgjatë duhet marrë në konsiderat patjetër reduktimin e faktorëve të rrezikut, i cili ka kosto më të lirë. Ministria ka filluar procesin e hartimit të strategjisë së re sektoriale shëndetësore 10 vjeçare, ku do të adresohen dhe aspektet e përmirësimit të indikatorëve shëndetësor të ndërlidhur me faktorët mjedisorë. Ju bëj thirrje ekspertëve dhe të gjithë sektorëve që të bëhen pjesë e procesit për të krijuar një strategji impakti së cilës do të jetë zvoglimi i smundshmërisë dhe vdekshmërisë dhe përmirësimi i mirëqenies dhe kualitetit të shërbimeve shëndetësore dhe jetës në përgjithësi. Për fund, duke falendëruar Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe partnerët tjerë strategjik për kontributin e sektorit shëndetësor të Kosovës dhe duke marrë parasysh që ende situata në kësnimin e pandemisë, u bëj thirrjeve të gjithë qytetarët që nuk janë vaksinuar të vaksinohen. Është mënyra e vetme e lirë për të mbrojtur jetën e tyre. Ende jemi në pandemi dhe nuk duhet ulur kujdesin, krahas fokusit edhe për smundje tjera dhe në parandalimin e tyre. Faleminderit, profesor. Ju faleminderit zëvendës ministër, atë duke pas parasysh se ne jemi duke folur për mbrojtjen dhe ruajtjen e shëndetit popullatës në tërësi. Në këtë mbrojtje e ka faktorë të ndryshëm të cilat të i kalojnë faktorët shëndetësor dhe në radhë të parë kemi ndikimin mjedisor në shëndet. Në këtë kontekst, për një populatë të shëndetshme, duhet të jetë një mjedis shëndetësor i shëndetshëm dhe i sigurt. Andaj sot me ne është zëvendës ministresha e Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, zonja Dita. Shëndetje për gjithë, faleminderit profesor Naser për organizimin e kësaj konference, i nderuar zëvendës ministër i shëndetësisë Arsim Berisha, i nderuar shef i zyrës së OBSH-s në Kosovë zotri Aleksandar Martinjenko, të nderuar të pranishëm të mediave edhe të nderuar pjesëmarrës të tjerë që jeni sot këtu. Është kënaqësi që të jem sot këtu me ju për të diskutuar për ditën botërore të shëndetit, një ditë e cila festohet çdo vit me 7 prill, e që ka për synim qëllimet e mirëfillta që janë gjithmonë në dobi të shëndetit publik. Çdo vit, për këtë datë zgjidhet një temë e cila nxjerr në pa në fushë me prioritet e që është shqetësuese për Organizatën Botërore të Shëndetësisë, mirë po edhe për ne. Përballë pandemisë aktuale e një praneti të ndotur, tema e ditës botërore të shëndetit 2022 është planeti ynë, shëndeti ynë. Padyshim se kjo thirrje paraqet një mundësi unike për një rikuperim të gjelbër dhe të shëndetshëm nga pandemia COVID-19, që vendos shëndetin e individëve dhe të planetit në qendër të veprimeve dhe po ashtu nxit një lëvizje për të krijuar një shoqëri e cila është të fokusuar në mirëqenien e shëndetit publik. Kjo temë sot është një kujtesë e fuqishme për ne se zgjidhja e shumë këtyre çështjeve është përtej kompetencës ekskluzive të sektorit shëndetësor dhe si pasojë një përgjigje efektive do të kërkohet edhe nga qeveria dhe një qasje vetëdijsuese nga shoqëria. Ndërsa pandemia COVID-19 na tregoi fuqi të shëruese të shkencës, ajo gjithashtu theksoi pabarazit në përbot. Pandemia ka zbuluar dobësit në shumë fusha të shoqërisë dhe ka nënvizuar urgjencën e krijimit të shoqërive me mirëqenie të qëndrueshme, të përkushtuara për arritjen e shëndetit të barabartë, si dhe për brezat e ardhshëm, pa shkelur kufijt ekologjik. Thyerja e këtyre cikleve të shkartrimit për planetin dhe shëndetin e njerëzit kërkon veprime legjislative dhe reforma të menjëhershme për të bërë një zgjidhje të shëndetshme. Siç e dimë të gjithë, të qenit të shëndetshëm nuk nënkupton vetëm mungesën e sëmundjes.
Mirë po shkon për te I kësaj. Organizata Botërore e Shëndetësisë e përkufizon shëndetin si një gjendje e mirëqenjes së plot fizike, mendore e sociale, e jo thjesht një sëmundje. Pra, kjo përfshin të gjitha aspektet dhe dimenzionet qëndësore të aspektit fizik, psiqik, shpirtëror, mjedisor dhe social-ekonomik. Prandaj jemi shumë të vetëdijshëm se rritja e mirëqenies dhe shëndetit publik para së gjithash kërkon një qasje sistemore, multidisciplinare edhe shumë dimensionale, ndërsa bashkëpunimi ndërinstitucional në mes të bartësve të sektorëve të ndryshëm të cilët lidhen me shëndetin publik është I domosdoshëm edhe jetik. Shëndeti mjedisor është degë e rëndësishme e shëndetit publik dhe e cila fokusohet në marrëdhëniet ndërmjet njerëzve dhe mjedisit të tyre. Promovon shëndetin dhe mirëqenien e njerëzit, nxit komunitetet të shëndetshme dhe të sigurta. Shëndeti mjedisor është një pjesë kyçe e çdo sistemi shëndetësor gjithëpërfshirës në publik. Në këtë kuptim, kjo synon hartimin e politikave dhe programeve të ndryshme për të reduktuar ekspozimet kimike dhe ekspozimet e tjera mjedisore në ajër, në ujë, në tokë, në ushqim dhe gjithë kjo me qëllim që të mbrohen njerëzit dhe të sigurohet komuniteteve mjedise të shëndetshme. Nëse u referohemi statistikave globale, shohim se 24% e vdekjeve në nivel global janë të lidhura direkt apo indirekt me mjedisin. Prandaj në të gjithë, indirekt apo direkt jemi përgjegjës edhe rrjedhimisht se cili nga ne kërkon diçka edhe mund të bëjë diçka për të përmirësuar situatën. Në këtë kuptim, bashkëpunimi ndërministror është shumë I rëndësishëm, mirë po edhe bashkëpunimi I nivelit qendror me nivelin lokal është tejet I rëndësishëm. Kur jemi tek bashkëpunimi ndërinstitucional të nivelit të njëjtë, bashkëpunimi I ministrisë sonë me Ministrinë e Shëndetësisë është shumë I nevojshëm, madje I domosdoshëm për të mundësuar hartimin e politikave dhe projekteve konkrete të cilat adresojnë çështje si mjedisi I shëndetshëm edhe shëndeti publik. Prandaj bëj thirrje që tash tutje bashkëpunimi ynë të marrë edhe një kohë dhe një dimension tjetër drejt një bashkëpunimi të përditshëm dhe të orientuar ka zhvillimi I politikave dhe implementimi I projekteve të përbashkëta. Ndërsa sa I përket ministrisë sonë, politikat për parandalimin e ndryshimeve klimatike dhe reziliencës, politikat e transportit të qëndrueshëm dhe infrastrukturës miqësore ndaj mjedisit, zhvillimi I balancuar urban, rural, zhvillimi I qëndrueshëm urbal si dhe rritja e mençur, të gjitha këto janë temat kyçe, të cilat e karakterizojnë fokusin dhe orientimin e Ministrisë Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës në këtë mandat. E gjithë kjo me qëllim të koordinimit dhe bashkëndrimit të hapave në të gjithë sektorët për të arritur objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm. Sa I përket ndryshimeve klimatike dhe reziliencës, me ristrukturimin e brendshëm të Ministrisë Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, jemi duke ngritur me seriozitet këtë temë edhe në nivelin e trajtimit të një divizioni të veçantë brenda departamentit të mbrojtjes së mjedisit. Sa I përket transportit të qëndrueshëm dhe infrastrukturës miqësore ndaj mjedisit, në thelb të idesë së bashkimit dhe fuzionimit të dy ministrive, ka qenë vendosmëria e sigurimit të një qasje të integruar dhe të balancuar të dy sektorëve në favor të ruajtjes së mjedisit. Kur flasim për zhvillim të qëndrueshëm urban, jemi duke ngritur nivelin e hartimit të politikave urbane, si dhe jemi duke I rritur kapacitetet për ndihmë direkte ndaj komunave, për planifikim të shëndetshëm dhe pastaj zhvillim të qëndrueshëm urban. Jemi duke japur përkrahje për investime kapitale në bashkëpunim me Ministrinë e Administrimit Pushtetit Lokal dhe UN Habitatin, ndërsa qëllimi I kësaj përkrahje është implementimi I projekteve të cilat lidhen direkt me objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm. Rritja e mençur para së gjithash ka të bëjë me koordinim dhe bashkërendim të hapave si dhe menaxhim të mençur të resurseve për zhvillim të qëndrueshëm, ndërsa digitalizimi është vetëm njëri nga komponentet e rëndësishme të kësaj pike. Agenda e gjelbër dhe objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm jo vetëm se përfshin një aspekt të rëndësishëm të procesit tonë të integrimit në Bashkimin Evropian, mirë po veçanërisht sepse ka nevojë që gradualisht të fillojmë me adaptimin e praktikave të mira, siç është ulja e përdorimit të qymyrit, duke ruajtur pavarësinë tonë energjetike, ndryshimet klimatike, ruajtja e shëndetit publik, krijimi I qyteteve dhe komuniteteve të qëndrueshme, mbrojtja e jetës në ujë, në tokë dhe shumë të tjera. Ulja e emetimeve të dioksidit të karbonit dhe furnizimi I përgjithshëm me energji që ndihmon plotësimin e kërkesës sonë në rritje, e veçanërisht pas krizës energjetike që e patëm këtë dimër, si dhe investimi në burime të ripërtrishme janë prioritetet e qeverisë së Kosovës, që dukshëm do të ndikojnë edhe në
shëndetin e qytetarëve. Për më shumë, këtë vit është bërë sigurimi i lokacionit për një prej projekteve më të mëdha të energjisë diellore në Evropë, Solar for Kosovo, i cili po fillon të jetësohet në Kosovë. Ky është projekti i parë diellor në shkallë të gjerë në sektorin publik të Kosovës dhe i pari projekt i cili ka për qëllim diversifikimin e prodhimit të energjisë elektrike. Nga ky bashkëpunim i ndërsjellë do të përfitojnë drejt për drejt qytetarët e Republikës së Kosovës, me që rast do të sigurohet kyçje në rrjetin e ngrohjes qendrore për 12.000 familje dhe rreth 60.000 banor, do të reduktohet emitimi i dioksidit të karbonit për 40.000 ton në vit, do të shtohen kapacitetet për rreth 70 MW në sistemin e ngrohjes në Prishtinë, do të reduktohet kërkesa për energji elektrike për ngrohje dhe do të ndërtohen kolektor diellor për afërsisht me 69.000 metra katror. Shkurtimisht arrita të përmend vetëm disa gjëra të cilat kanë impakt në mjedis e varen prej Ministrisë së Mjedisit. Mirë po, për më tepër jam e hapur për pyetjet e juaja. Faleminderit. Ju falenderit zonja zëvendës ministre, e ka të ekspozetit dy ministrive të cilat praktikisht ndërlidhen në aktivitetet e përbashkëta që kanë të bëjnë me shëndetin dhe ambientin, dhe kjo ndërlidhje faktikisht kjo hallë e bashkëpunimit është Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, i cili është institucioni më i madh profesional dhe shkencor në lëmin e shëndetësisë publike në vend, dhe që tenton që bashkë me dy ministri, po jo vetëm dy ministri, po me gjithë dikasteret e qeverisë së Republikës Kosovës, që të realizojmë objektivat e parashtruara këtu në të mirë të ruajtjes së shëndetit qytetarëve të Republikës Kosovës. Në këtë kontekst, Instituti Kombëtar ka zgjeruar bashkëpunimin e vet dhe ka kërkuar edhe bashkëpunim profesional dhe shkencor me organizma ndërkombëtar, e në radhë të parë, ajo që është drejt për drejt që ndërlidhet me shëndetin e qytetarëve është organizata botërore e shëndetësisë, e cila faktikisht me qëllim të sigurimit të menaxhimit institucional dhe implementimit të aktiviteteve të parapara në strategjitë sektoriale të shëndetësisë të Ministrisë së Shëndetësisë, planin zhvillimor të resurseve humane dhe infrastrukturën ligjore dhe aktivitetet që kanë të bëjnë me përgatitjen dhe zbatimin e strategjisë dhe politikave shëndetësore, zgjerimin e programeve të promovimit shëndetësor, zhvillimin dhe avancimin e punës përtimore shkencore dhe profesionale, është në bashkëpunim të ngushtë dhe të përditshëm me organizatën botërore të shëndetësisë. Për këtë, fjalën e ka shefi i zyrës së OBSH-s në Kosovë, zoti Aleksandër Martinenko. Thank you. Good morning, dear colleagues, dear partners, but above all, dear co-inhabitants of this beautiful planet Earth. Thank you for coming today. Thank you for organizing this meeting. Today, we are celebrating the day when the World Health Organization was established. On this day, the World Health Organization is issuing an urgent call to all of the leaders, to all of the community organizations, and to all of the people who live in this earth to preserve and protect health and mitigate the climate change. The motto of today's World Health Day is Our Planet, Our Health. And it's very inspiring and encouraging to see that the representatives from the Ministry of Environment and the Ministry of Health are present here together jointly to join the world community to fight together the impact of climate change and the impact on health. It's not working? Okay, let me try this one. Great, thank you. At the time of highlighted conflict that we are currently experiencing in Europe and the overall fragility, we have witnessed one thing one more time. Everything in this world is interconnected. The problems, the solutions, and the people who basically cause these problems, but are also the answers to these solutions. In issuing today's call for action, I would like to note that 99% of all of the people around the world breathe unhealthy air. That's 99% of people. This is caused primarily by the exhaust from the fuel and from the fossil burnout. As a result, approximately 13 people die every minute because of lung cancer and because of cardiovascular diseases.
Air pollution kills more than 500,000 people in the European region in WHO, basically ranging from Portugal all the way to Kyrgyzstan and from the Nordic countries all the way to Israel. That's 500,000 people die every year from air pollution. Our world is also becoming much more warmer, and for some, of course, it's a good thing because we don't need to buy more warm clothes. However, it also causes some of the diseases that are primarily located in the warmer parts of the world to migrate to places where they were not found before. We are estimating that approximately 13 million of people are dying around the world because of avoidable environmental diseases. And in Europe, it's 1.4 million. That means that 1.4 million people around the world could have been saved if we addressed properly the death causes which are caused by environment and which are preventable. Climate crisis is the biggest single crisis in the health sector. Polluted water and sanitation is a problem of approximately 800 million people around the world. About a third of the people around the world don't have access to clean water, and about half of the entire world population, that's more than 3.5 billion people around the world, lack safe sanitation, which means that the waste that the humans produce come back to the humans themselves, and they suffer from this particular behavior. Unfortunately, pollution and plastic is found now in our deepest oceans and in the highest mountains, but it is also found not only outside, but also inside, in the food that we consume, eventually in our bloodstream. The examples of plastic are found inside our bodies. That's a mind-blowing idea that we should keep in our mind. The processed unhealthy food is causing 90% of all deaths in Europe. 90% of people die in Europe because of cancer, because of cardiovascular diseases, hypertension, diabetes, and respiratory conditions. And all of these diseases are caused by unhealthy diet, but can also be prevented or controlled by low-cost but highly effective and efficient policy interventions and our behaviors about what we eat, how we choose the food that we eat, and what we give to our children. Another problem that we are currently facing is the waste from healthcare settings. For many of us, it means that once we leave our healthcare facilities, we are healthy, we are happy, but we don't understand quite often that the medical equipment and supplies that is used to treat us, to treat our children, also needs to be properly managed and utilized. If it's not done properly, we can witness what some countries have seen, mainly the rise of the infections of hepatitis B and hepatitis C among children who play in the playground and who get infected from needles that are not properly utilized after being used in healthcare facilities. This is just one of the examples when a particular virus that has the ability to live on the surface for more than 30 days can infect those who have nothing to do with the disease and who just want to play. We really need to be careful about that. Another item which I would like to bring to the attention today is the uncontrolled use of antibiotics and antimicrobial resistance. We as people always want to be healthy and to recover as quickly as possible. The industry is also wanting to maximize its profits, to make sure that the products are more appealing, that they look more attractive, and that the people buy. And therefore we use antibiotics, quite uncontrolled use of antibiotics. Even when we have the slightest flu, we all sometimes want to use antibiotics thinking that they can help. Well, they cannot, they kill.
At this point, we're having some diseases which in past could have been easily treated with a simple course of antibiotics. But because of our behavior, these diseases are no longer treatable, and people die because we don't have antibiotics anymore that actually can work, simply because we played with antibiotics and we played with fire and we got burned. Finally, a couple of notes about tobacco. Quite a few would be questioning why we are talking about tobacco when we are talking about the health and environment. Well, just a couple of numbers to keep in mind. Approximately 800,000 of kilograms of toxic trash each year is caused by tobacco waste. That's equivalent to 28,000 whales which we found in our oceans. That's the mass. Approximately 600 million trees globally are chopped away for the industry to produce 6 trillion cigarettes. And these 6 trillion cigarettes end in our beaches, in our gardens, in outside, and everywhere we can see 6 trillion cigarettes. The climate crisis is a health crisis, and our unsustainable choices in the way we treat the planet come back to our health. They come back to us. We definitely need all transformative solutions to make our individual choices that we can contribute in changing how we treat the environment, how we are responsible for our future, for the future of our children, grandchildren, and the generations to come. Through its World Health Day today, the entire UN community, and WHO in particular, is calling the political leaders, is calling the international organizations, national organizations, communities, but most importantly, each of us to be responsible, to share responsibility, and to take action in tackling how we impact the environment so that the environment will not impact us negatively. UN team in Pristina will continue working with health authorities, with environmental authorities, and with all other authorities to support our joint efforts in maintaining healthy life and well-being, and so that every single member of the community can enjoy life which is free of environmental damage, which is free of diseases, and which can contribute meaningfully to living in this world together. I will end my intervention with the same statement that I made at the beginning. We are all inhabitants of this beautiful planet Earth. We all want to live healthy and happy life. So let's make concrete actions. Let's make our choices in a way that they support me, you, our children, our neighbors, our friends, our enemies, but above all of us as a humanity. Thank you. Thank you, Alexander. Atëherë duke falenderuar shefin e zyrës së organizatës botërore Shëndetit për këtë ekspoze që ka të bëjë me ditën botërore të Shëndetit, unë mund t'ju them lirisht se vizioni kombëtar i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike bazohet në një populatë të shëndetshme, në një mjedis jetësor të shëndetshëm dhe të sigurt, në një sistem shëndetësor të qëndrueshëm dhe siguri nga rreziqet globale dhe lokale në shëndetësore publike. Andaj Instituti Kombëtar, duke qenë në vijën e parë të realizimit të qëllimit të tillë, nëpërmjet bazës së tij të ekspertëve të shkollës më të lartë të diturisë, që është në dispozicion që zbatohet në Republikën e Kosovës, i ka konceptuar 5 pikat e bashkëpunimit, të cilat u folën sot dhe të vazhdojnë të ardhmen të zbatuara në strategjinë sektorale të Ministrisë së Shëndetësisë, të Ministrisë së Mjedisit, Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor, dhe që bazohen në masat dhe aktivitetet gjithëpërfshirëse me fokus të popullatës një tërësi dhe grupet e caktuara sociale ndaj determinantave socioekonomike të shëndetit dhe faktore më të rëndësishëm të rrezikut. Nëpërmjet bashkëpunimit mes sektorëve, të qasjes multidisciplinare dhe ndërdisciplinare për avancimin e shëndetit që arrihet me përmirësimin e vazhdueshëm të bashkëpunimit me institucionet shëndetësore dhe ato jo shëndetësore, dhe duke pasur gjithmonë parasysh ndihmën e pa kursyeshme të mediave me të cilët kemi bashkëpunim të shkëlqyeshëm. Pastaj, baza shkencore dhe gjithëpërfshirja e grumbullimit të dhënave nëpërmjet metodave kualitative dhe kuantitative,
që në kupton aktivitete shëndetësisë publike të bazuar në metodat e procedurat e vërtetuara shkencërisht dhe të provuara e që përdoren për ta promovuar dhe ruajtje shëndetin e popullatës. Partneritetin me popullatën dhe forcimin e iniciativave qytetare në fushën e shëndetit publik dhe e fundit por jo për nga rëndësia, efikasiteti dhe efektiviteti i shëndetit publik që realizohet me arritjen e rezultateve më të mira të mundshme kundër resurseve financiare në dispozicion, gjithsesi arritjen e nivelit më të lartë të mundur në shëndetësi me shpenzim më të ulët të resurseve. Duke pasur këtu parasysh, ne edhe një herë si Institut Kombëtar apelojmë në bashkëpunimin me të gjithë, pra si sektorin shëndetësor dhe gjithë sektoret jo shëndetësor dhe çdo qytetar të Republikës Kosovës në ruajtjen e shëndetit të qytetarëve të Republikës Kosovës, në ruajtjen e mjedisit dhe në ruajtjen e planetit tonë nga të gjitha diversitetet, qofshin ato negative ose çfarë do qofshin faktorë të dëmshëm që ndikojnë pamëshirë çdo ditë në shëndetin e qytetarëve të Republikës Kosovës. Andaj unë edhe një herë ju falenderoj për pjesëmarrje dhe në fund lusim gazetarët nëse kanë ndonjë pyetje që të paraqitet. Okej, sëmëndërgjit, një përpari të ashtë me qenë se Ministri Latiki në përshqipërshëm, do është ta me avon një pyetje, pak dy pyetje, zërënës Ministri të Shëndetësisë. Do është me ditë nësë e përmendë që jemi edhe në kohën e pandemisë, po ashtu edhe a do të ketë një rishqipim të masave të dytë, dhe a ka gjasa me udheq certifikata e vaksinimit me Shqipërinë për shkak se është përmendur një bashkëpunim mes Ministrisë së Shëndetësisë së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës. Ku qëndron Kosova me këtë çështje? Faleminderit. Mirë, do të ishte të bisedonim vetëm rreth ditës për çka jemi këtu në konferencë, po ju ja përgjegjën që në vazhdimsi Ministria e Shëndetësisë në raportet ditore ka bashkëpunim me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik dhe në raportet ditore merr rekomandime se si do të veprohet me tutje. Që i bie, në përditshmëri do të rishikohen masat dhe merret vendimi kur. Bashkëpunimi me Shqipërinë është në të gjitha sferat e Ministrisë së Shëndetësisë, jo vetëm për pasaportën e vaksinimit. A do të ketë një heqje? Puna? A do të heqet në kufet të kërkojë? Vlerësimin përfundimtar e marrim pas rekomandimeve të ekspertëve. Pyetje tjetër, dikush? Po. Po, no. Kosovës me tha që ne kemi një moshë të mirë përshtatshëm në raport me smundjet dhe rrezimin e shëndetit publik, një sistem të mirë që ndryshëm shëndetësor, megjithatë pandemia na ka treguar se kemi sistem që ndryshëm shëndetësor dhe ne raportojmë çdo ditë për probleme shumë esenciale, ku qëndrojmë në aspektin e shëndetit publik. Po flas në gjenerale, me të qenë me kryetë të institutit, megjithatë kemi opinime institucionale për të bërë shëndetin e publik shqiptar. Ne jemi shumë njerëz të mashë të elementare, shkojnë në stadiet avancuar të smundjeve, dhe kjo si pasojë mos informimit dhe mos qasjes mirë të shërbimeve në shëndetësinë kosovare. Ju falenderoj për pyetjen, atëherë duke pas parasysh si media në përgjithësi, po në veçanti Klan Kosova dhe më specifike ju si gazetare, keni qenë tanë kohën me një intensitet të vazhduar në përcjelljen e ngjarjeve gjatë 2 viteve në mënyrë të pandërprerë në ecurinë epidemiologjike të COVID-19. Andaj edhe dini më së miri se çka ka ndodhur dhe pothuajse keni të përafërt edhe akoma janë të freskëta edhe të gjithë indikatorët në realitet, të cilët tregojnë se po e vërtetë është pandemia ka treguar të gjitha dobësitë dhe pabarazit që ka ndodhur gjatë pandemisë COVID-19 dhe të cilat ne po ballafaqohemi dhe që unë i përmenda si pika strategjike praktikisht të më tutjeshme të bazuara në aktivitetet e parandalimit në shëndetësinë publike. Andaj mund të themi lirisht se ne do të radhitemi përfundimisht në sistemet shëndetësore më stabile që kanë qenë gjatë pandemisë COVID-19, duke pas parasysh gjithë ato parametra dhe si ka rrjedhur situata e pandemisë dhe se sot mund të them aktualisht ne nuk kemi akoma të përllogaritura në saksi, por ato që dihen deri sot është se sistemi shëndetësor në Kosovë e ka dhënë definitivisht provimin e vet, duke mos kolabuar dhe duke ruajtur shëndetin e popullatës për të gjithë, të cilët kanë pas nevojë dhe të cilët kanë kërkuar shërbime gjatë pandemisë, dhe për këtë tregojnë pastaj aktivitetet në terren në të gjitha institucionet në të trija nivelet, në nivelin parësor, dytësor dhe tretësor, se të gjithë punëtorët shëndetësor kanë qenë në krye të detyrës së vet, duke mos llogaritur pasojat në shëndet
duke mos llogaritur ata të cilët janë viktimizuar dhe sot janë viktima si punëtor shëndetësor të pandemisë dhe të tjerët të cilët kanë mbetur gjallë dhe janë viktima të dëmtimit të shëndetit të vetë, secili në llojin dhe mënyrën e vet. Dhe në këtë kontekst ne jemi krenar sot që jemi punëtor shëndetësor dhe mantelbar dhe që kemi arritur të tejkalojmë këtë sfidë pa pasoja të mëdha për shëndetin e popullatës. Pasojat për punëtorët shëndetësor do të matet në ditët dhe javët në vijim, do të publikohen sigurisht, sepse pasojat janë teje të rënda për të gjithë ne të cilët kemi qenë në linjën e parë të frontit. Shohim tendat e zbrazura, realisht në qytet, nuk e dinë se po funksionojnë tendat apo të vaksinuse në praktikat kulturale. Ka një të interesimit të këtyre të personave të shqiptanit vaksinimit? Historikun e vaksinimit dhe historikun më të ri të vaksinimit me COVID-19 në 2 vite e fundit, ju të gjithë e dini nuk po dua të përsëritem, po vetëm përgjigjem në pyetjen juaj konkrete me të cilën keni vërejtur sikurse që edhe ne të cilët e përcjellim çdo ditë situatën epidemiologjike dhe suksesin e vaksinimit, se përkundër një storje të suksesshme të vaksinimit në Kosovë, siç e dini me gjitha vështirësitë në fillim të vaksinimit dhe pastaj një intensiteti të lakmueshëm në mbulimin e popullatës me vaksinim, kohëve të fundit është e vërtetë se vrehet një rënje, sepse në përditshmërinë dhe përshtypjen e njerëzve të këtij vendi, por jo vetëm të këtij vendi, por të vendeve tjera në botë, ka mbetur akoma e pasqaruar se vaksinat jepen para se të shkaktohet smundja. Vaksinat jepen në kohrat më të qeta të epidemive, çfarë do qofshin ato. Pra ne kemi filluar në pandemi dhe kemi vazhduar të vaksinojmë pandemi për arsyeën e vetme se s'kemi pas varianta tjera që të presin të qetësohet pandemia të vaksinojmë popullatën. Por kemi vaksinuar duke vazhduar me një intensitet të ecurisë së pandemisë. Por kjo nuk do të thotë se ne nuk kemi angazhuar edhe në bindjen e qytetarëve gjithsesi shpjegimin dhe arsyetimin shëndetësor të dhënies së vaksinës COVID-19. Por si duket rrjetet sociale, informatat, pseudolajmet, lajmet e rrënjshme kanë ndikuar në këtë rënje, nga njerë mund të themi edhe refuzim të vaksinimit, por kjo nuk do të thotë se nuk është arritur objektivi ynë që të arrihet një imunitet kolektiv, duke pas parasysh se ne mbi moshën 18 vjeçare faktikisht në target grupet kemi arritur mbi 60% dhe po vazhdojmë të vaksinohet edhe pse në numër kaq të vogël, që ndikimi kryesor në numrin të vogël kohë të fundit është përmirësimi i situatës epidemiologjike dhe njerëzit në mendimet e tyre me plot të drejtë ata mendojnë se kur kalon pandemia nuk ka nevojë për vaksinë, po ja që vaksinë ka nevojë çdo herë dhe sidomos kur nuk ka smundje ngjitëse në intensitet të madh. Por sepse vaksinat janë preparate biologjike dhe nuk janë medikamente të cilat përdoren për të shëruar dhe trajtuar pacientët, por vaksinat janë preparate biologjike të cilat parandalojnë smundjet ngjitëse, në këtë rast vaksina kundër Covid parandalon COVID-19. Profesor, ne që keni bashku forcat të gjitha ministrisë, shumijet, ndjenjit, a është mendu investuar në vjedhjet e pelve, për arsye se ke parasysh që divan direkt në ajë posë, që në tijare primorshë, nëse e dini është pëson, dhe dyta për Ministrinë e Mjedisit ishte për energjinë në panele diellore, shmikën në mosë që do të bëhet dhe pak ma shumë. Se përket pyetjes parë, për aq sa i përket kompetencave të Institutit Kombëtar, unë mund të ju them me një mburje të madhe se po, ne gjithmonë kemi planifikuar mbjelljen e pemëve, se keni pa parkun e Institutit Kombëtar, i cili është një park i rrallë, pra i kultivuar me dashuri, mund të themi të njerëzve të punëtorëve të Institutit Kombëtar, të cilat nuk janë të orientuar si punëtor vetëm për parkun, por krahas aktiviteteve të tyre të lira e mirëmbajnë edhe parkun. Në dimensionin tjetër në nivel vendi, me siguri se është planifikuar në të gjitha komunat, por më së miri zënës ministresha mund t'ju thojë në nivelin global të shtetit.
Faleminderit për pyetjen. Atëherë po besoj që jeni të informuar edhe për iniciativën e 1 milion drunjve, e cila ka filluar nga presidentja, zyra e presidencës, Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Ministrisë së Bujqësisë. Në disa vende vetë se kanë filluar me u bë mbjelljet e drunjve. Natyrisht që jemi tu identifikuar edhe vendet e reja, se paraprakisht duhet mu bë edhe një studim i tokës për me saktësu se çfarë lloji drunit mundet me u rrit aty. Kështu që po, është një iniciativë e tillë. Gjithashtu për ditën e tokës po planifikojmë me bë mbjellje të drunjeve në Vushtri, po përveç Vushtrisë kemi pranuar edhe një donacion prej Odës Amerikane që do të bëhet në mbjellja e drunjeve përgjatë autostradës Malishev-Vërmit në një lokacion të vogël, po do të thotë që është një interesim shumë i madh, jo vetëm i qeverisë edhe i ministrive në këtë rast, mirë po është interesimi edhe prej organizatave të tjera, prej komunave që me vazhdu këtë iniciativë. Andaj unë e ftoj këtë që ndihet i gatshëm për me marrë një iniciativë të tillë, organizata, individ, kushdo tjetër, me u afru afër ministrive apo afër komunave në mënyrë që me realizu këtë ide. Sa i përket relokacionit për panelet solare të Solar for Kosovo, është menduar që të vendoset tek Obiliqi, do me thonë tek pjesa e ku është hiri i Kekut, mbi hirin e Kekut do të vendosen këto panele solare me 70 MW energji të ripërtrishme. E dim që Kosova ka, do me thonë, si përfaqe toksore të cilat janë bujqësore dhe ato nuk mujnë me shfrytzu për vendosjen e paneleve solare, edhe pse orientimi i Ministrisë Mjedisit dhe gjithashtu ekonomisë është për energjitë e ripërtrishme, në këtë rast energjinë solare dhe energjinë e erës. Kështu që kompetencë e Ministrisë Mjedisit është përcaktimi i lokacioneve, andaj ne po jemi shumë të kujdesshëm në përzgjedhjen e lokacioneve, duke mos i vendos ato në toka bujqësore, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe na nevojiten neve për produkte ushqimore. Faleminderit. Edhe një vetëm pak se shefi i zyrës obërësor do të përgjigjet pyetjen e gazetarës. Po. Jo, ne jam përfishë dhe për ata dhe nuk dojmë u përgjigje. Yes, just 2 points on the discussion that is happening today. One, in relation to the COVID vaccines and how Kosovo is coping. In fact, Kosovo is one of the few places globally where we've seen the close proximity to what WHO set as a target, 70% of the population having the first and the 2 doses. And of course, like in many other places in the world, we have also seen here that the uptake of the vaccine has been relatively low in the last 3 months. And that's primarily because the people are getting tired of the 2 years of the pandemic. We're all getting tired. However, I would like to share with all of us one statistic item that hopefully we can communicate to those people who haven't taken the vaccines. We have conducted an extensive research and we have found out that if we take 2 people, somebody who hasn't been vaccinated and somebody who has completed 2 courses of vaccines plus a booster, so these 2 different type of people, the person who didn't take any vaccination has approximately 75% more chances to die from COVID-19. Regardless whether the person is completely healthy or not, COVID reacts all of us in totally different way. Somebody who has a healthy immune health system can catch up COVID and can actually die. And so the chances between somebody who doesn't have any vaccines in their body and somebody who has completed the primary series, which is for Kosovo would be 2 doses plus 1, which would be the booster, is 75% less likely to die. So this number, 3 cases out of 4, you will save your life if you take the vaccine. Of course, vaccines work. They are very effective. They are very efficient. They make your life easier from the perspective of enjoying the life where you don't expose yourself to unnecessary risks. We all have plenty of risks around here. The unhealthy air, the unhealthy diet, the crimes on the street and all that stuff. So do we really want yet another risk in our life which we can manage? We cannot sometimes manage some of the accidents that happen. That's the reality of life. But in the case of COVID,
we can control the risk by taking the vaccines. In relation to improving the environment and to improving the overall well-being in Kosovo, I came to Kosovo 3 months ago, and I've noticed how beautiful the place is, but also how in some parts of the place there are not so many trees. So there is also a World Earth Day which is coming in a couple of weeks, and I think it's a great initiative that each of us responsibly, not only for the World Health Day, not only for the World Earth Day, but in our daily practices, when we can contribute to making our environment better, to not littering, to not using permanently plastic, to not buying things which don't really are needed for us, to really having healthy life choices. This all contributes to the global well-being, because each of us has a responsibility to pay. Thanks. Nderum, profesorja gazetës Shëneta, ju të ta dini që atë bardh kush e krijon, që ti mos drejtoni pyetje Ministrisë së Shëndetësisë. Ju informacioni keni të mira, por bordi emërohet prej qeverisë së Republikës Kosovës, jo për ministrinë. Po me që pyetje shumë shpejt do të funksionalizohet. Dërsa për çështjen e pagesave i drejtori i adresës kush e krijon platformën. Jo për informacion, Fondi i Sigurimit Shëndetësor jep llogari përmes Ministrisë së Shëndetësisë qeverisë. Po formimin pyetjen që e bën për bërë, ju do duhet të më pse s'është funksionalizuar. Dhe unë po them shumë shpejt do të funksionalizohet bordi dhe do të vazhdojmë punën sipas prioritetit të qeverisë së Republikës Kosovë. Okej, pa të fejt pra pyetjet që lidhen direkt me Ministrinë e Shëndetësisë. Në të shikome ka mungesë të plasera, ka mungesë të shpatullave të dure, edhe mungesë të listës esenciale, kur kam i përgjizu ministria. Nderum, e prita dhe me dëshirë të ta bëni përgjigjen rreth mungesës shpatulla. Me që ka ardhur puna, po merri me mungesën e shpatulla i bie që pjesa tjetër e listës esenciale është përmbushur. Hera parë, prej 1 janarit, që e kanë pranuar edhe vetë drejtorat e QKMF-të, që jemi të furnizuar deri 98% në material shpenzues dhe me mbi 70% nga lista esenciale e banëve. Dhe do doja të mbetej vetëm mungesa shpatullave adresë portalit tuaj. Faleminderit. Edhe Malisheva ka mungesë të tash. Gabim e keni, unë dash përgjigje. Ju faleminderit, a ka dikush pyetje tjetër? Nëse nuk ka, atëherë ne po e përfundojmë. Unë ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen dhe me një apel për fund me moton Planeti ynë, Shëndeti ynë, ne po e përfundojmë këtë shënim të ditës botërore të Shëndetit 7 prilin me moton që të gjithë të vaksinohen dhe të mbrohen kundër Covid, sepse virusi akoma është prezent te ne dhe ne po e përcjellim me vëmendje situatën epidemiologjike në vazhdim. Ju falenderoj. Thank you. Good morning.